Tre shenjat e horoskopit që marrin vendime të gabuara në nerva e sipër. Të bësh zgjedhjet e duhura është më shumë çështje mbretësie se sa fati. Sigurisht ka edhe fati rolin e tij, por më së shumti duhet një intuit të saktë dhe shumë durim. Disa prej shenjave të horoskopit nuk janë aq të vetëpërmbajtura sa të tjerat dhe shpesh e gjejnë veten teksa zgjedhin gabim. Ja për cilat shenja bëhet fjalë, shigjetari. Ata janë njerëz spontan dhe nuk besojnë shumë në planifikim. Ata kanë tendencën të marrin vendime shpejt dhe kjo i çon në zgjedhje të gabuara. Nga nxitimi nuk vënë në pun as intuitën dhe as logjikën, dhe kjo i qonë në zjedhje të varfra për jetën e tyre. Britjapi. Nëse ju mendoni se britjapët janë praktik, punëtor, dhe gjithmonë bëjnë zjedhjet e duhura, e keni shumë gabim. Ata shpesh ndikohen nga impulsiviteti prej dëshires që kam për të befasuar të tjerët. Shpesh zjedhjet e gabuara i marin në fushën sentimentale, dhe kjo i bënd të pëndohen më vonë për shumë lidhjet të dështuara. Dashi. Nuk është për të çuditur, pasi dashi është një shenjë shumë impulsive. Nervat e tyre i çojnë shpesh në vendime të gabuara dhe më së shumti në raport me njerëzit që i rrethojnë. Të gjithë dashët janë penduar për të paktën një person që e ka larguar nga jeta e tyre në nervën e sipër.